Shkolla nëndvjeçare Bashkim Fino është në vitin e tretë të hapjes së saj. Dhe mund them që është një shkollë në rritje. Deri tani vjon rritja me tre klasat para çdo vit. Është një shkollë që këtë vit ka nisur me tre projekte, të cilat janë në zbatim dhe kanë qenë në zbatim që në vitet që shkuan. Projekti ekipet sportive në shkolla, projekti shkolla qendërkomunitare dhe presim që të futemi dhe në projektin etikut në klasë parë për Smart Labet. Pra, një shkollë me shumë vizion dhe me shumë projekte në pritje, në realizim. Sa nxënës ka pritur për herë të parë në klasë parë? Pra, sa nxënës janë? Për herë të parë në klasë parë, voglushët që na kanë ardhur sot në ditën e parë të shkollës, janë rreth 85-86 nxënës, pra tek tre paralele që janë krijuar të para. Është një ritëm që vijon për shkollën nëndvjeçare Bashkim Fino, që në vitin e parë të hapjes së saj. Cilat janë vështirësitë, sfidat, problemet që ju mund të hasni në këtë vit të ri shkollor, si e keni parë? Mund them që ne si shkollë, që do flasim për shkollën nëndvjeçare Bashkim Fino, ne sfidat e kemi kapërcyer. Dhe sfidat kanë qenë që në vitin e parë të hapjes së shkollës, duke qenë se shkolla re dhe na u desh për të gjithë komunitetin, për gjithë prindrit, për stafin pedagogjik të krijonim imazhin dhe cilësinë e kësaj shkolle. Shkolla nëndvjeçare Bashkim Fino ka një super infrastrukturë, 6 laborator. Mund flasim laborator tiku, biologjie, fizike, kimie, ka një teren sportiv, palestër të kushteve bashkohore, ka një hall aktivitete shumë të madh, pra ka një super infrastrukturë për të krijuar mundësi për të bërë një proces mësimor cilësor, në atë procesin që ne duam me metodat më bashkohore të mësimdhënies. Dhe sfidat i ka kaluar vitin e parë. Tashmë mund them që Bashkim Fino ka marrë emrin e saj në njësinë bashkiake numër 2 Tiranë dhe është një shkollë që po ecën në ritmin e tur. Por sa kapacitet ka kjo shkollë, për sa nxënës ka kapacitet? Shkolla ka kapacitet për rreth 900 nxënës. Momentalisht ne jemi tek një numër prej 550-560 nxënësish, por kapaciteti përmbushës i kësaj shkolle është rreth 900 nxënës. Dhe mund them që kjo shkollë ka ndihmuar shumë për të ulur numrin e shkollave të populluara në këtë zonë, që do flasim për shkollën Mjal Grameno apo shkolla të tjera të mbi populluara dhe për të shmangur atë mësimin me dytune, që vërtet është problem për arsimin sot. Pra në këtë shkollë nuk kemi mësime dyturne. Mësime dyturne ne ka. Të gjithë nxënësit janë paradite. Sa i takon numrit të punonjësve social, por po ashtu edhe të psikologëve në shkolla? Sa kapacitet, sa numër punonjës social ka kjo shkollë? Ne për momentin kemi një psikolog që është në shkollën tonë dhe që mbikëqyr tërësisht mirëqenie sociale dhe mirëqenie fizike të nxënësve në shkollë. Pra, është në mënyrë të vazhdueshme në çdo klasë, në çdo shkollë, me çdo nxënës për të kujdesur për këtë gjë. A mendoni ju se një psikolog mund të përmbush gjithë nevojat që mund të kenë, të paktën ju e thatë pak më herët që janë 900 nxënës? Është i mjaftueshëm? Do donin që të kishte më shumë? Ministria e Arsimit të shtonte më shumë, të paktën te shkolla juaj? Në momentin ne jemi tek 500 e ca, domethënë akoma nuk kemi arritur në atë fluksin tek 900 nxënës kapacitet total të shkollës. Por mendoj që duhet parë në vëmendje nga Ministria e Arsimit. Është rritur numri i psikologëve, i punonjësve social, i mësuesve ndihmës në përshkolla. Për shembull, ne jemi në pritje të 3 mësuesve ndihmës që do kujdesen për nxënësit me aftësi të kufizuara, nxënësit me nevoja të veçanta. Dhe Ministria e Arsimit dhe Sportit ka një vëmendje të veçantë për këtë gjë, sepse ka parë që janë shtuar shumë problemet sociale. Sidomos që do flasim për arsimin nëndvjeçar dhe për të vazhduar pasaj në arsimin e mesëm të lartë. Ndaj, vëmendja ka qenë nga Ministria e Arsimit, por edhe nëse do ketë më shumë vëmendje për këtë gjë, do të ishte shumë mirë. Sa i takon, ju e përmendët pak më herët, por nxënësit me aftësi ndryshe. Aktualisht kemi një numër të caktuar në këtë shkollë që janë me këto aftësi ndryshe dhe për të mëshuar edhe pak më shumë faktit që keni nevojë për më shumë punonjës social. Si, çfarë më thoni më shumë për këtë? Thash, ne për numrin që kemi të nxënësve që kemi në shkollë, kapaciteti ose ekipi psikosocial është i plot për numrin që kemi momentalisht. Ne momentalisht kemi 8 nxënës me AK dhe presim mësuesit ndihmës me aftësi të kufizuara ose aftësi ndryshe. Dhe presim mësuesit ndihmës që të vinë, do të thënë shumë shpejt, mund të vinë që sot. Dhe raporti është një mësues ndihmës për 2 nxënës.
Mësuesi ndihmës qëndron gjatë gjithë kohës, qëndron në klasë, kujdeset për ecurinë akademike, për ecurinë e sjelljes së këtyre nxënësve, i ka në vëmendje të vazhdueshme bashkë me mësuesin lëndor, bashkë me mësuesin kujdestar në klasë. Pra, vëmendja është dhënë maksimalisht nga Ministria e Arsimit dhe Sportit në lidhje me këtë çështje. Pyetje fundit, pak më herët tha që janë shtuar dhe problemet sociale dhe kjo tashmë është një fakt që ne e kemi ndjekur dhe e kemi parë konkretisht në shkollën Bashkim Fino, cilat janë problemet më shumë të hasura mes adoleshentëve, mes të rinjve dhe që dodoni ti adresonit ata? Problemet janë shtuar kudo, jo vetëm në shkollën në vjeçare Bashkim Fino, dhe janë thjesht problemet moshësh, probleme sociale. Ajo që unë gjithmonë insistoj dhe që e them vazhdimisht, është që duhet të jetë një bashkëpunim shumë i fuqishëm, ndërmjet ekipit drejtues, stafit pedagogjik, shillit mësuesve, ekipit psikosocial dhe prindërve. Sigurisht për të mirën, për të arritur ato rezultatet e larta, për fëmijët e tyre dhe për fëmijët tanë të gjithëve. Po s'u bë ky bashkëpunim ose ky partneritet, nuk do arrijet asnjë rezultat. Dhe ne në vitin e tretë të hapjes së shkollës Bashkim Fino jemi munduar që të bashkëpunim ta kemi shumë të fuqishëm. Prindi është një partner shumë i rëndësishëm i shkollës. Nuk është ai partneri që shikon se jashtë i shkollës, por është një partner që bën pjesë në të gjitha organizmat e shkollës. Pse e kemi bërë këtë? Për qënë sa më afër fëmijës, për qënë sa më afër nxënësit, për bërë të mundur që të kemi këto rezultate, për bërë të mundur që të kalojmë këto probleme sociale. Se problemet sociale janë të llojeve të ndryshme, mund të jenë probleme ekonomike, mund të jenë probleme të moshës, mund të jenë familje të divorcuara, mund të jenë familje me të shtresave në nevojë. Pra, dhe të gjitha këto kërkojnë një bashkëpunim shumë të fuqishëm të shkollës me prindin dhe komunitetin. Ne ja kemi arritur qëllimit dhe jam shumë krenare për këtë, sepse duke qënë këj bashkëpunim aq i fuqishëm, kemi mundur që të përmirsohet sjellja dhe nxënësit të ndjehen sa më mirë në shkollën tonë. Një mesazh për gjithë nxënësit, prindërit, por edhe për kolegët tuaj në këtë vit të ri shkollor. Uroj të gjithëve, nxënësve në gjithë Republikën e Shqipërisë, nxënësve, mësuesve, prindërve, suksese dhe paçi një vit sa më të mbar, 2024-2025.